Dhe ashtu Imam Ahmed ibn Hanbeli në tragon se çka është masraf dhe kur është masraf, dhe çka është diçka që nuk është masraf edhe pse njerëz e konsiderojnë masraf. Transmeton Ismail ibn Allah i cili thot: më ftoj, më gostiti vllau im El Keludhani Rizkullah ibn Mus, ta më ftoj më gostit në ushtim në dar. Ta prezentoj Ahmed ibn Hanbeli dhe Yahya ibn Ma'in, Ebu Khaytheme dhe disa djetar. Ta kish bo argjime të shumë ta për dar. Ta në fun, ta na i pruan bëlsinën baklavë, që e kisht, pra kish hargju shumë në ta. E njani për atinve tha, kale Ebu Khaythem, kjo është shpenzim i tepër. Dhe gjoni vledhe të ndërsh, një qështje të cilët Imam Ahmed ibn Hanbeli ka qenë masket nga imamet. Me gjitha ta ka thonë Imam Ahmed ibn Hanbeli, si kur dunjoja krejt qka ashtë, me zvoglu dhe me bon së një kafshat, dhe me jadhon në vlavit tanë nuk ashtë masraf. Kur dunjoja me miliona që kushton, me mëshqirë, dhe me bosa një kafshat dhe me jadhon vëllavit tan nuk është masraf. Po kjo është ibadet që e gëzon vëllavin tan. Për ata u pajtuan Yahya ibn Ma'in dhe për ata djetarët që ishin prezent.